Ndërsa mazhoranca ka ndezur motorët e fushatës për zgjidhjet e pjesshme në bashkinë e Himarës dhe do të garojë me Vangjel Tavon, nga burgu Fredi Beleri pa ditë në gjykatën administrative presidentin e Republikës. Ai kërkon pezullimin e zbatimit të dekretit të Bajram Begajt, i cili caktoi 4 gushtin si datë për zgjidhjet në Himar, duke pretenduar se bie në kundërshtim me kushtetutën dhe kodin zgjedhor. Alfred Belerit ju ndërpre mandati nga komisioneri shtetror për zgjedhjet Ilirian Celibashi, sepse u cilësua fajtor për akuzën e shitblerjes së votës dhe u dënua me 2 vite burgim nga gjykata apelit të posaçëm. Pasi e thirri dhe e dëgjoi Belerin, por edhe palët e tjera, Celibashi konstatoi papajtueshmërinë e mandatit të tij. Në të njëjtën ditë, sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave informoi presidentin për vakancën dhe Bajram Begaj dekretoi datën e re të zgjedhjeve. Në padinë e dorëzuar në gjykatën administrative, Beleri pretendon se dekreti bie ndesh me ligjin, pasi nuk i është lënë afat për të ankimuar vendimin e KQZ-s. Sipas ligjit, gjykata administrative duhet ta shqyrtojë brenda 5 ditësh padinë e Alfred Belerit.